Kojeni šok, mir sarat na Gamecast TV-u në emeci, po luim Rocket League sët me juve, dhe veç deshta mi u thonë falë atynve që s'ko mujtë mi u lidzuem na, se jonë vënu me komente, mas 2 ditve ja ka nisë mu përgjigja ty, s'ko më shka mi u bo, tjetër herë ju përmend jemnan, edhe tjetër herë mundoni me sa ma shpejt me shkru komentin, po shkojmë tash Snow Day, ato që e luj gjeth, më vynë, edhe po këqyrim po him që t'loj pak ti që t'sojmë edhe t'i shkatrojmë nervat. Qesë anishtë se më shok, jënë tu na mujtë më shtini këto na kajnë këta ma dopt, në ashta une që tash muj mja zbardhë ftyren që saj lojës veç ta marim boostin. Si hi une duhet me hi një gol. Qa ashtu. Duhet me hi një gol. Edhe 2 minuta i kena. Po mundohem i mujt. Na vynë tash gola, një gol ashtu. Që e jep une profi, ju e dini. A se kapi. Mo, bra, e largun. Hade bjerë. Mo, u ka dojnë me jep. Oh, mo, ka shtopi. Ah, sot lytartë forkta, ha. Lytartë fort, po. Djetë kush është maj fort shtu. Djetë kush jep gola shtu. Djetë kushin kush është zbardhë qëtë ftyrë. Qare. Ka. Edhe dy duhet mje për mi mrazu. Pipresim shtu. Ma tona bre mos ma shtyni topin. Ty e këtona, ku o boosti? Shpejta marim boostin, veç mos më dërzoni ju. Qa, shtu. A! Ma këtona, boosti. Ik mos i le. Qëre. Kuku qa kena pështu e, fryje. Hajde, kuku qak kena pështu pak pare, po s'ka shansë për një minutë që... Po dojmë në jep edhe i gol. Qa hini. Kolaj e kanë kështu, jena hi... Po mendojmë ka shti vonë. Po... edhe që të 40 sekundëshin mundëshim me jep një gol. Fryë qashtu. Qërë më dojt i zëtnija për gjys. Hini. O qërë s'ka pas kohë, veç edhe një minutë ma shumë, një minutë e gjys. Kishë mujt diqka me bo. Ku e nëzire në e? Bas kre. Kre topin bas. Jo, hini të gola shpet. U kry. U qel edhe gumat i qelim. Po shkojmë po vazhdojmë me tjetër me njëherë. A dhe këqyrim... Mu ishim qëtash mundzir diqysh. Ajde, a jena gjashtit, a pjanis qëtash. Po, qësa janisi, bash mirë. Që kjo po mpelqen. Aaaa, qëre nelt, kur më qëj. Qëre! A vetja mune, a? Kjo vëlla treko, kem qëre ku jo nisi. Rini mëra, ty mëre.
Çfarë ndeshje. Ec tash mos mu. Hajde shtine. Kuku. Kuku qas mujta me jep, që hini vet. Kuku qfar shonë si pata. Kuku, kuku. Kuku qfar shonë se pata e. Mo, mo na jepen dytin, ka jenë mërë këta lujtarët e mi. A jenë të lujtë këta, jo. Shkoni mërë të gola një unë i mërë. Këtë tash? Bro. Qarej. Kuq. Qysh po mboj nervozej. Ja, ja, sonte. Kena me hub, gjithë qysh kena me hub. U mundu po s'ka dërth. Rimër vla dikush n'gol, leni babën dhe të qarkullon aty. Leni babushin qarkullon. Leni babën qarkullon të nxirë topin pri gole. Puta! Atë dhe moshu që, që e une je po pet, si ja pet! Qëre ku për pak u konë qëtu të e. Në që që shënë mundu qëtu me nxirë. Që? Edhe që, leni babën dhe të qarkullon baba. Leni babën qarkullon baba. O! Oh! Kape presim tash. Leni babën qarkullon baba. Largon ju. Tash e largon ta pitute. Edhe na kcejm. Leni babën qarkullon baba se ju kur ka hecjeni ftyro kjo. Qare. Mamare ej. Veç une jom qaj që e nxiri lojn. Sa për këta të mit lirisht mundën mu. Përshëndet. Qare qashtu qo nelt. Qo poshtash. Mere boostin. Dikush golman. Shpejt. Mos mu dërzoni. Që. Bra. Ade boostin shpejt. Qo te gola. Qaj është. Shko shpejt qëtu. Kuse kopi. Moni mëre. Qashtu. Largom. Qashtu. Leni babën. Qarkullon baba bre. Për pak. Ka topi. Hini, bravo. 3. Që kjo është ajo me nxirë lojen. Ku qëfar shansave i hupa e. Hadhe po shkojmë pa jep edhe një dy gola. Po mendoj ekipi janë së dërzohem. Ose mi marrë dy gola. Hini. Ha, çfarë gole. Sa miru hije, ky as nuk e ka pa e. Tash. Boom! First touch, boom! Leni babën, t'ju ka përcen me tope me krejt. Veç pak, preke? Tash, vjen dikush. A dhe more dhla, shtine dikush? Kur kush shish pitmive, së ka dun? Që? Jo, vala, si kjep. Qashtu. Pastro topin.
mere boostin. Ce ashtu? Hajde ko atë baba. Hajde ko. Bravo. Bravo. Bravo, veçune e prekje shtin gol. Veçune e prekje shtin gol se këta s'kan çka me bo. Ju masakroje, ju masakroj. Qëre. Edhe mës te kish prej ky, unë e kisha këcy e shtisha aty. A ka më gola, lem një të epi edhe në një. Bravo, bravo. Qëta e lypa une, topin e lire e lypa. Pak veç, ta shë prej dikush. Edhe që, edhe që, edhe që. A pushini që. Qëra, qëra që është gardë, vole me të majtin, kështu. Edhe, zot një e ka prek. A di që ka po më pështan se kjo është me mu. Ajde edhe një. Ku baba? Qashtu, ku? Qashtu, boostin. Mosë më jeni pa boost. Që ta shtonë të mjek mu. Veç e dërgojmë kështu të nelte. Edhe e presim të opin qëtu që. Ah, na kaloj hia. Mosë leni, boostin bat. Pa boost. Që. Unë e zdi që o ka bot kështu. Unë e zdi që o ka bot kështu. A o kjo normale. Halo dëna. Që ta shton të mbrojte. Jo tash edhe milion pa që kanë. Mos i leni. Që s'kom bus që o kesh pa bus te. Edhe një autogol. Ton këta gola u duft edhe një autogol. Ma shtroj busti, mu dhez. Që ku mu ka dhez. Po s'ka dër tash edhe milion këta. Mjep edhe s'mundin s'kan shansa. Kështu. Jepe. Mamre. Aaaa, pa bus s'ko gjallë, që tu ta bushim një 100%, edhe të këthe, Qane u kanë te këta shte gola mërdjallë. Mere bus, shumë mërë busin? Ja valane, se me ndonë që ki me epë që tash, zore ki. Që eshtinin valo, i këta largoj, eshtinin. Ja. Mbroj shtu. Edhe sekonda. 5. Edhe i gol për fund shtin e bre. Edhe fitum. Masakrizm. Si u kam bajt kjo organizm. Qërë një veç 5 gola, 7 shyta. Une nuk jam normal, definitivisht shok. Ma mermendja se u ka pëlqy që kjo video tu i honger, tu i shkri, tu i qa, tu i pren fyt. Mos rroni me bo share, mos rroni me bo like, mos rroni me komentu për matë madhin. I kem qa. Shok, shijem video në ashme. Mos rroni me bo subscribe.